Do të zhvilloj tani një komunikim të drejtë për drejtë Skype me ish-ministrin e Financave zotin Arben Malaj. Përshëndetje zotin Malaj, kënaqësi të jemi së bashku në këtë komunikim. Faleminderit ora. Besoj ju e keni ndjekur ashtu si edhe ne, po edhe gjithë publiku premtimin që kryeministri Rama sapo bëri për një bonus për pensionistët dhe për ristrukturim të pagave që paga mesatare të arrin në 900 euro dhe gjithçka këto premtime vin një muaj për para zgjedhjeve, në një kohë që kodi zgjedhor përcaktojnë qartë se në një periudhë 4 muaj për para zgjedhjeve nuk duhet të bëhen të tilla deklarime, pra ndalohen vendimet me efekte financiare si rritje pagash apo pensionesh. Ju si e komentoni këtë premtim të bërë nga kryeministri? Të para dhe mbi të gjitha, çdo rritje pagës minimale, mesatare apo rritje pensioneve, është diçka e domosdoshme dhe dobishme, sepse shkon të shtresat në nevoj dhe përdoret më shpejt për tyre dhe kthehet në një faktor rritje ekonomike, sepse ata që janë të varfër dhe klasa e mesme i marrin para dhe i përdojnë me një nuk i mbajnë. Në këtë aspekt, por nga pikpamja që ushtroni, unë do të thosha që duke bazuar dhe në dokumentat kryesore që qeveriset një vënd, si që është programi makroekonomik, pra ku do shkojë ekonomia për 5 vitet e ardhme, sa do rritet ekonomia, sa do rritet të ardhme, si do ulet deficiti borxhi, apo dhe programi buxhetor afat mesën, duke se këto masa nuk kanë qenë të parashikuara. Kështu që në këtë aspekt elementi elektoral duke se dominon mbi përgjegjësinë për ta qeverisur vendin me programe të qarta afat mesme dhe gjithmonë me përgjegjësinë që çdo premtim elektoral të mos të nojë bazat e funksionimit të shtetit ligjor dhe të financa publike. Ky është qëtësimi i madhë. E dyta, për para të bësh një rritje, duhet të disë të kush janë burimet. Qëpse në këtë rast kemi një bonus dhe burimet do jenë të ardhurat nga shtes, nga inflacioni lartë, dhe shuma që do t'jepet bulohet nga jo, nuk do të kemi një risk për deficitin. Por, kur flasim për pagat minimale, këtu duhet të bëjmë kujdes, sepse në qovë se ne i rrisim pagat minimale, dhe nuk e dim burimin e sakt. Kryeministri ka thënë që do të tatojë më shumë kompanitë fushën energjisë. Tani është e lehtë për buxhetin, drejtojnë e buxhetin Ministrinë e Financave të llogaritë se sa do rritën këto pagat dhe sa lek duhen. Në qovë se rritja pagave do vi nga burime të qëndrueshme, tatimore, kjo është një rritje mirë sepse zbutë varfërinë, zbutë paparazinë, zbutë agrivistetin shoqëror. Por në qovë se rritja pagave do di nga rritja deficitit, kjo është një borë që ne i lëmë brezave. Elementi dytë është në qovë se rritjen pagat, pa diskutuar me autoritetet përgjese në këtë fush, në diskutim për rritje pagat, si që është këshilli kombëtari punës dhe si që janë komitetet e biznesit, ne mund të ndodhemi në riskun që pagat të rriten, rritja pagat të rritë koston, kjo do të ullë provimin, dhe nga atje, duke qënë se arritur paga, do të rritet kërkesa. Qa do të thotë që kur ullet prodhim dhe rritet kërkesa, atëre kemi një inflacion më të lartë. Dhe pasaj bjetë në pyetje, a do të kemi ne një rritje reale të pagave, apo do të kemi një rritje nominale e cila amortizohet nga inflacionit dhe efekti neto është i vogël ose i papërfillshëm. Këto janë disa përgjegjshmëri që duhet ketë në vendimarrje në mënyrë që vendi të qeveriset bazuar në logjikën ekonomike dhe jo i dominuar nga instiktet elektorale. E kuptoj, po Rama gjithsesi ka premtuar zoti Malaj rritje të pagës minimale nga muaj prill. Pyetja që kam për ju është kjo është e mjaftueshme masa e rritjes së pagës minimale në gjykimin tuaj? Në gjykimin ton po të kemi parasysh klasifikimin që ka Shqipëria në nivelin e pagave, por dhe klasifikimin më të keq që ka Shqipëria në krahasim me vendet tjera për nivelin e lartë të varfërisë, ku gati 50% e popullsisë ndodhet në riskun që me një rritje të lehtë inflacionit të zbres në nivellet e varfërisë, disa në nivellet e varfërie relative, disa në nivellet e varfërie absolute. Kështu që rritja pagës mesatare, sigurisht pagës minimale dhe mesatare, sigurisht që është domosdoshme, por gjithmonë diskutojmë për burimet. Dhe të marrësh një vendim pa diskutuar në Këshillin Kombëtar të Punës, ku janë përfaqësuar në mënyrë të detyrueshme dhe sindikatat, Rama sapo tha që ka bërë një task force me London School of Economics për të ngritur si thua legjislacionin, kuaj legjislativ dhe institucional për mbrojtjen e të drejtave punëtorëve. Por para 6 muajsh ai bënte thirrje që bizneset shqiptare të menin nga Bangladeshi sepse ata nuk kishin sindikata. Pra, ka një spontanitet
në komunikimet publike dhe nuk vazhdon e lidhë fort logika ekonomike dhe përgjegjësia e qeverisë e vendit. Sepse nëse ne themi se Shqipëria që ka një emigracion gati 40% të popullatës do të ndërtohet nga njerëz që vinë nga bota e tretë dhe me faktin që ata kanë kosto të ulët dhe nuk kanë sindikata, i bie që Shqipëria të mendohet se mund të ndërtohet me sklevët. Kjo nuk është një formulë. Ne do të jemi sa më pak racist, ne do të shikojmë se si është përmirësuar jeta e migrantëve shqiptar në Greqi, në Itali, në Gjermani, në Amerikë, dhe duke qenë se mund kemi nevojë për fuqi punëtore nga jashtë, ata nuk është se do zënë vendet e punës shqiptare. Bilet duke ardhur ata këtu, ekonomia rritet më shumë dhe hapen më shumë vende pune. Por koncepti kryeministit që njerëzit nga Bangladeshi mund vinë këtu si sklevër të rinj dhe pastaj do bëjmë një task force për të mbrojtur punonjësit, duke se bie ndesh me unionin e qeverisjes së vendit. Ne kuptoj.